Njerëzide e Himenejo Nuzi e një çift nga fshati Isaki Delvinës. Edhe përse në pension, ata nuk i kanë lënë pas dore punët e fshatit, të cilat thuese u marrin gjithë ditën. Baqet e shtëpisë janë plot me të mbjella. Për behar, nga të gjitha gjërat. Spec, manxhani, sallator, pjepër, mbjella, nga të gjitha. Për tani në vjeshtra, mbjellëm lakra, udhra, qepën, preshin, sallatat. Hemenia nuk lë asgjë të shkojë dëm. Frutat dhe perimet e tepërta i kthen në zahire për dimër. Pastaj fillojmë këto specat, i bëjmë gogozhare, bëjmë turshit për dimër. Bëjmë reçela me ftua, me rrush. Thotë se këto ja ka mësuar e vjera dhe se vetë ajo ua ka mësuar edhe nuseve të saja. Unë kam marrë nuse nga Fushkruja dhe tradita tona i kam mësuar komplet. Ja kemë suar nusë si të bëjt rushi dhe trahë. Të gjitha, për të gjitha gjyrat më mërë. Po të stëmaj, po. Më thotë në telefon që kusë mba e mëndë, si e bënë këtë gjellë. Edhe unë ja thonë, ajo, dhe pronë andej. Të kësa e zonjë e shtëpis kultivon perimet, një ziu meret me bletët, një pasion të trashëguar nga prindërit e ti. Mjalti që prodhon, mjafton për të edhe fëmijët në emigrim, por hera herës edhe e shetë. Isaku njihet për kultivimin e rushit dhe prodhimin e verës. Por në depot e shtëpis janë kuintal të tërë verës tokë pasi tregu mungon. Po si përfundim, kemi arrit në një pikë shumë delikate që nuk e shesim për verë rakis. Si vjetë kam prodhuar 20 kuintal verë vetëm. Edhe mund të thomë gati 10 kuintal rakis do dali gjenë me këtë që kam të kështëpia. Po këto do tregë. Këto i ke stokë? Këto ja, si kjo rakia që piju tani.